Gjithmonë kam ne, po hape nisë. Qa me bo me ju unë? Shmenes. Mirëmbrëma, Nisa, mirëmbrëma. Si jeni? Mirë. A jeni gjithë aty, apo më duket pak renditjen e keni ndryshu? Se keni ndryshu. A jo? Me në kinë studje që të përndohet. Jena shty pak djatës. Jena shty pak. Okej, 11 vetë, se ju numrova, thash, po më duket ma pak. Si jeni, mirë? Mirë, ka vasa dhe ma mirë, po mirë, dhe dikone. E dini që kanë vetur fix edhe dy të premte deri në finale, ha? Jeni emocionat, jo? Jeni për e marrë me sportivitet? Kemi, kemi. Pa. Hajde, folni, folni se ma ndesë për ju nalët goja. Po, lovi madhë me qatë sfida nga ka buna ka knoqë. Me qka? Me sfidën që i kena pasë. Plasim edhe për sfidën. Plasim edhe sfidën, për sfidën. Po plasim tash për emocionet, se si jeni, si keni qenë këto ditë, nga hëna në të premëtën. Mirë, dhe i dykon ka pasë jo matë mirë, a? Po, okej. Tani po e shtym, dini. Tani po e shtym. Po e shtyni me zora, me qëtësi. Me siklete, me zorë, me qëtësi, me janë miksu të gjitha bashkë tani. Po më shumë. A i kini nëzirë strategjit e fundit tash, sepse këto janë gjokerat kartat e fundit që mundeni me i shfrytzu. Sepse, po ashtu, për shumë kë, po cilësohë që sonë të është një finale para finales. Duke marë parasysh, edhe tre të nominuarë që janë sonte. Hajde, Santijan, flasim pak për nominimet. Kena ditë që ditë kur ka marrë kjo ditë? Jo, ka marrë kjo ditë, po mënyrën se si ka veprua.